Islami në përmjet haditheve 3 Nderi, respekti për vetën Si pas trasmetimi të e buhurejres, i dërguari i Allahut pa që e qoftë në bitë e ka thënë Tri grupe e meritojnë ndihmën e Allahut A i që bënë gjihad në rrug të Allahut Sklavi që përpichet të paguaj, qëmimin që është saktuar për lirin e ti, dhe a i që mërtohet për të ruetur nderin. Si pas trasmetimit të Ebu Said El Hudriut, disa prej ensarve i kërkuan diçka të dërguarit Allahut pa që e qofë në bitë, edhe i u adha. Pastaj ata i kërkuan sërish. I dërguar i Allahut pa që e qofë bitë, u dha deri sa i mbaruan ato që kishte dhe u thakështu si kur të kisha ndë një gjë, nuk do të mbaja e tja u kurseja. Por kush dëshiron të jetë më ndër, Allahu ati i jetë më ndër. Kush nuk priret për këto, Allahu e bënd pasur. Kush duron, Allahu i jetë qëndres. As kujt nuk i është dhanë dhurat më e mirë së durimi. Si pas trasmetimit e Ibn Omerit dhe të Aishës, i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë e ka thënë. A i që kërkon të drejten, hakun e ti, e merë apo nuk e merë të plot, leta kërkoj atë me dignitet. Si, si pas trasmetimit të imran Ibn bën Husejnit, i dërguar i Allahut pa që e qofë në bitë e ka thënë. Vërtet, Allahu e do rëobin e ti besimtar, të varë frindinjit dhe prindin që kujdeset për familjen e tij. Sipas transmetimit të Abdullah ibn Mesudit, pejgamberi paqja qof mbi të lutej kështu: Zoti im, prej teje kërkoj udhëzim, devotshmëri, dinjitet dhe pasuri, vetëm mjaftueshmëri. E bu dheri i cili ishte një nga sahabët e shquar që pati nderin të shërbente për një kohët gjatë, të dërguari të Allahut, një dit ishte bashk me të. I dërguari i Allahut kishte hipur në kafshën e ti dhe pas vetës kishte ullur e budherin dhe të dy po bisedonin. I bënd të pyetje e budherit, ndërsa ky i përgjigjej i se mës miri e dini i dërguari i Allahut dhe u vinte të veshin sëqarimeve të ti. Njën nga pyetjet që i bëri i dërguari nga pyetjet që i bëri i dërguari i Allahut ishte kjo o e budher, nëse të ndodh që të jesh a i uritur sa të mos qo është do të nga shtrati për të shkuar në gjami, apo të shkosh në gjami e të mos kesh fuqi të kthesh në shtratin tënd, ndë, që të bëjë? E budheri duke e dashur të dinte qëndrimin e të dërguarit të Allahut për këtë, së rishu për gjegjë. Allahu dhe i dërguar i ti e din më smiri. Atëherë pe i kamberi pa që a qofën bitë e i tha. Edhe në këtë gjendje duhet i eshë më nderë. Me këtë i dërguar i pa që a qofën bitë, bëri të ditur se moslumani edhe në kohën më të vështirë, duhet a ruaj në derin e ti dhe të mos arri deri aty sa të ashtri dorën të tjerve apo të lakmoj fitimin e ndaluar. Nocioni i fetë në fjallor ka kuptimet e të Tomosafrurit pran haramit dhe të shmangjes nga fjalët e sjelljes së palejuar. Është koncept moral që i kërkon njeriu të kontrollojë dëshirat e skajshme të egos lidhur me gjërat si ngrenia, pirja e jetës seksuale dhe të jetë i ekuilibruar, të sillet me maturitet dhe të veprojë brënda kuadrit që e ka përcaktuar feja. I feh që ndodhet mes termit shereh që shpreh dhënien e skajshme pas dëshirave të egos dhe humud që nënkupton shmangjen e plot nga këto dëshira, bashkë me drejtësinë, përbën katër vlerat themelore të filozofisë morale të Islamit, që janë ndershmëria, urtësia, trimëria dhe drejtësia. Gazaliu në veprën e tij Ihja' trupin, durimin frenimin e dëshirave, ndër përkorin, seriozitetin, mirë sjeljen, jetes mirë, frikën ndaj Allahut, korektsin, bujarin, zemër altruizmin, fisnikrin, solidaritetin, faljen dhe tolerancën, i përmendë si në ndekë të virtytit të nderit. Shumë më parë se aji njëri nga djetarët e shtatë letzimeve të kuranit, e buamër i bën Pasi thot se në periudhën e ignorancës cilësit si bujaria, serioziteti, butësia, durimi, modestia dhe maturia, kanë qenë kriteret fisnikris, tregonë se në islam të gjitha këto cilësi janë vërsuar në kuadrë të nderit. Duke qenë se është përhapur përdorimi i fjales nder në kuptimin e përmbajtjes ndaj normave morale në qështjet seksuale, nderi në shëqerin e sot kuptohet vetëm si ruajtje e nderit seksualisht. Por siç mund kuptohet nga sqarimet e mësipërme, nderi në moralin islam, bashkë me këtë kuptim, na del përpara si një virtyt i lartë që ngërthen shumë tipare të, të bukura. Në Kur'anin fam kur kërkohet të ndihmohen të varfrit që ja kanë kushtuar veten rrugës së Allahut, këta të fundit janë të përshkruar kështu: Kush nuk i njeh ata, kujton se janë të kamur për shkak se ata nuk lypin. Do t'i njohësh nga pamja e tyre, ata nuk i mërzisin njerëzit duke lypë. Edhe pe i kamberi pa që e qofë në bitë i cili e sëqaron këta jet duke thënë se i varfri i vërtet nuk është a i që vjenë rotull njerëzve dhe lypë një apo dy kafshata buk, ose një a dy kokra hurma. Por i varfri i vërtet është a i që edhe pse nuk i mjaftojnë të ardhurat që ka, Tu ke qenë se njerëzit nuk ja din gjendjen, nuk e ndihmojnë dhe vetë i ka turp tu drejtohet për ndihmë. Me këto fjalë ai ka treguar se turpi për të shtrirë dorën njerëzve është treguesi i nderit e dignitetit. i dinjitetit. I dërguari i Allahut, disa ansarve që erdhën tek ai dhe i kërkuan diçka, pasi ju përgjigj kërkesës së tyre, derisa nuk i mbeti asgjë nga ato që kishte, u tha: si kur të kisha ndo një gjë, nuk do të mbaja e t'ju akurseje. Po kush dëshiron t'i jetë me nder, Allahu ati i jep nder. Kush nuk priret për këto, Allahu e bënd pasur. Kush duron, Allahu i jep qëndres. As kujt nuk i është dhën dhurat më e mirë se durimi. Në një ajet duke para lajmëruar ata që kanë jetim në në kujdesin e tyre, me fjalët, Kush është pasanik, le jeti i përmbajtur, e kush është i varfër, let të harxhojë me vend sipas nevojës dhe kontributit. Vihet në dukje se kujdestarët që kanë mirëqenie nuk duhet të lakmojnë pasurinë e jetimve dhe këtë gjë e kërkon nderi. Prandaj maturia dhe përkorria e njeriu në raport me pronën dhe pasurinë Shmangja nga të kërkuarit prej njerëzve dhe nga fitimi i pa drejt, edhe si kur tjetë në vojtar, në kuadrin e nderit. Një kërkes tjetër e nderit është ruajtja e nderit seksualisht. Allahu i madhërishëm, duke u kërkuar të jenë të ndershëm atyre që nuk kanë mundësi të martohen, këtë gjë e ka vënë dukje dhe pas i kasqëruar se gratë e vjetra në mosh mund të tregojnë më të lirshme lidhur me mbulesën, respektimin e mbulesës e ka përmendur në kuadrë të nderit. Edhe i dërguar i Allahut, ka thënë se të martuarit që e ruen në nderin, meritojnë gjenetin, kurse atyre që përpichen të martohen për të ruaj të rënderi në tyre, u ka dhënë këtë si hariqë. Tri grupe meritojnë ndihmën e Allahut, a i që bënë gjihad në rrug të Allahut, sklavi që përpichet të paguaj qmimin që është saktuar për lirin e ti, dhe a i që martohet për të ruaj të rënderin vetë përmbajtja është një dimension tjetër i nderit. Një dit, u bej i bën kabi, kishte kapur për dikë për këmishën në gjami dhe i kërkon të borgjin. Ndërko në gjami hyri pejkamberi pa që e qofë në ditë dhe pasi e fali në mazin dhe i plotsoj në vojat e ti, pase u bej ishte akoma në të njëtën gjendje dhe tha. A i që kërkon të drejten, hakun e ti, e mer apo nuk e mer të plot, le ta kërkoj atë me dinjitet. bej i dëgjoi fjalët e të dërguarit Allahut dhe u hutua. U afrua pranë ti dhe e pyeti: Ç'është dinjiteti? I dërguari i Allahut ju përgjigj kështu: Ta kërkosh të drejtën pa e fyer atë vllantën, pa e detyruar, pa i thënë fjalë të këqia dhe pa e munduar. Kështu i dërguar i Allahut duke kërkuar që personi që lypë të drejten e ti të silet me dignitet, ka vënë duke se a i nuk duhet i kaloi kufit e edukatës. Kështu ka sëqeruar se sielja me maturi dhe vetë përmbajtja nga skajshmërit në gjdo situatë, është qëndrim në përpudhje me nderin, Gjithashtu ka vënë dukje se besimtarët u qëndrojnë largë ekstremeve si të soptimi i kufomave dhe se të regohen me dignitet edhe në luft. Si që mund kuptohet nga jetet dhe hadithet, turpi nga shtrirje dorës të tjerve, përkorja në qështjet materiale duke mos lakmuar gjërat e të tjerve, ruajtja e nderit dhe mos rënja pre egos i janë kërkesat nderit. Feja jon, islami, së që nderin të ngullis në karakterin e muslimanit.